Sot është e shtuna madhe. Momenti i shejt. Lutja e përditshme. Dalëm një moment dhe mendoj për praninë e jetëdhënëse të hyjit. Në çdo pjesë të trupit tim, në gjithçka rreth meje, në tërë jetën time. Pak janë ata njerëz që e kuptojnë çdo të mund të bënd të hyi me ta, po t'i dorëzoshi në duar të tia, dhe po t'i lejonin t'i formoj hiri ti. Lutem për hirin e dorëzimit të plot në dashurin e hyjet. Të jesh i vedishëm për diçka, do të thotë këtë dhe të vëresh. O Zot, më ndimo që gjithmonë të jem e vedishme se më ke dhuruar jetën. Faleminderit për këtë dhuratë të jetës. Më mëso se si të përqëndrohem dhe të jem e qetë, dhe të kënaqem në gjërat që i ke krijuar për mua. Ta vërej bukurinë që më rrethon. Mrekullit e majave të maleve, qetësinë e liçenit, thëshmërinë e gjethës së lulës. Gjithmonë duhet të jem e vedishme se të gjitha këto vijnë prej teje. Në gjendjen e tanishme të shpirtit, përqëndrohu në tekstin e sotshëm me besim, mbështetje, shpresë. Beso se shpirti i shejt është i pranishëm dhe sa e mund të të frymëzoj, që ta zbulosh çfarë të flet ky tekst i sotshëm. Dëgjoj me vëmendje dhe me kuptim. Vërja veshin çfarë po ngjan në zemrën tënde. Letra Romakëve, kapitulli 6, rreshta 3 deri 11. Po a nuk e dini se të gjithë sa jemi pagzuar në Jezu Krishtin, jemi pagzuar në vdekjen e ti? Me anë të pagzimit, pra, bashkë me të, jemi varrosur në vdekje, që sikurse Krishti ju ngjallë në lavdinë e Atit prej të vdekurve, po ashtu edhe ne të jetojmë në jetën e re. Pra, pasi jemi krejtësisht të bashkuar me të, me një vdekje të ngjashme me të tijen, me siguri do të bëhemi plotësisht një me të, me përngjasimin e ngjalljes së tij. Le ta kemi parasysh këtë gjë. Njeriu i një vjetër është kryqëzuar bashkë me të, që të shkatrohet ky trupi mëkatit. Kështu që mos i robërojmë më mëkatit, sepse i vdekuri është i lirë nga mëkati. E në qoftë
sepse vdishëm bashkë me Krishtin, besojmë se dhe do të jetojmë bashkë me të. Pasi e dim se Krishti ngjallur nga të vdekurit, nuk vdes më. Vdekja nuk ka më pushtet mbi të. Vdekja ti që vdekje një herë për gjithmonë për mëkatin, kurse jeta ti është jetë për hyjen. Po kështu edhe ju, bajeni veten se jeni të vdekur për ka mëkati e të gjallë për hyjen në Jezu Krishtin. E vështroj Pilatin dhe Jozefin nga Arimatea të pranishëm pran trupit të vdekur. Pilati e dinte si Jezusi është i pafajshëm. Mirë po nga frika për pozitën personale, e dorëzoj në vdekje. Jozefi nga Arimatea besonte në Jezusin dhe shpresonte si nxënësi i tij. Pilati dëshiron të heqafë trupin. Jozefi e merë me respekt të madhë, e shikoj se si e vendos trupin me dashuri dhe kujdes të madhë në varë, që kishte përgatitur për vete. Jozefi shkon dërsa unë rri me Marin Magdalen dhe Marin tjetër, duke vështruar, pritur dhe medituar për atë çfarë ndodhi ditët e kaluara. Kjo ditë e shtuna madhe, mund të jetë një ditë e pa mëkat. Në mes të vdekjes, të premten dhe ringjalljes të dielën, është dita kur në jetë të re ngrihet uni i vdekur. Çdo të doja që në jetën time të ringjallet, ndoshta qëndrimi im jo tolerant, padurimi ndaj të tjerve, mërzitja, monotonia dhe ngurimi për të thënë urat, për të lutur, mos përfillja ndaj të varfërve. Në lutje me sinqeritet të vërtet, kërko atë që dëshiron të ringjallet në ty. Lexoje, dëgjoje pjesën e leximit të shkrimit shejt, nëse duhet disa herë, dhe shija ka ndonjë fjalë ngjarje që të fletë në mënyrë të veçantë. Lejoj shpirtit të qëndroj aty dhe ta shijoj atë moment. Thank you.
Letra Romakëve, kapitulli 6, rreshta 3-11. Po a nuk e dini se të gjithë sa jemi pagzuar në Jezu Krishtin, jemi pagzuar në vdekjen e ti. Me anë të pagzimit, pra, bashkë me të, jemi varrosur në vdekje, që sikur se Krishti u ngjall në lavdinë e Atit prej të vdekurve, po ashtu edhe ne të jetojmë në jetën e re. Pra, pasi jemi krejtësisht të bashkuar me të, me një vdekje të ngjashme me të tijen, me siguri do të bëhemi plotësisht një me të, e për ngjasimin e ngjalljes së tij. Le ta kemi parasysh këtë gjë. Njeriu i vjetër është kryqëzuar bashkë me të, që të shkatrohet ky trup i mëkatit, kështu që mos i robërojmë më mëkatit, sepse i vdekuri është i lirë nga mëkati. E në qoftë se vdishëm bashkë me Krishtin, besojmë se dhe do të jetojmë bashkë me të. Pasi e dim se Krishtin gjallur nga të vdekurit, nuk vdes më. Vdekja nuk ka më pushtet mbi të. Vdekja ti që vdekje një herë për gjithmonë për mëkatin, kurse jeta ti është jetë për hyjen. Po kështu edhe ju, bajni veten se jeni të vdekur për ka mëkati, e të gjallë për hyjen në Jezu Krishtin. Nga njëherë nuk di çfarë do të thosha në takimin personal me ty. Ndoshta do të mund të thosha faleminderit, o Zot, që je gjithmonë këtu. E di me siguri se ka pasur momente kur më ke mbajtur, dhe me fuqinë tënde i kam përballuar dhe mbijetuar kohërat e vështira në jetën time. Fjalët nuk po më vijnë lehtë, o Zot. Shikon në zemrën time dhe shi se sa shumë e dëshiroj paqen. Më ruaj, o Zot, e di që gjithmonë je pranë meje. Po të falenderoj, o Zot, për çdo nxitje që më dhurove gjatë këtyre momenteve me ty. A ty ynë që je në qiell, u shndroft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtore tanë. E mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu dashë për gjithmonë e jetës,
Amen.